As edhe një herë. Shifëm si kur t'flasë, mos më bëmë. Po të si gjojnë. Të si e të folë këtë me kalamaj. Shifëm si kur t'folësh. Me mu. Më shërë që si unë të qesh. Okej, okay, kështu flitet një. Kështu flasë unë me ty e. Skur ti si shtrish, si dune. Atyre. Shtore. Mos ndodhe edhe njerë me mështi ma është me dur. Kur unë vetë kërkoj diqka. Po. Në një gjë tjetër? Në gjë të tash, në gjë, do i bish shkurt. Se erdha me ta kërku qesi, ose ty me thonën, erdha me thonë për një sak. E ty të më shti. Mos ndodhe, ma dhe mos e bjerë punën, mu prish atë shkeq sa me të urejtë, okej? Okay? Seriozisht, shumë seriozisht e kam. E në qëfse donë me të urejtë, edhe me konë kundër teje, okej, okay, vazhdo kështu. Jo, dëgjo se shtyta me të ke, shtyte, po dyre, kështu me kom, kështu, me kështu ndurë. Mirë, dëgjo këto. Mos hop një person, që mos të, ndodhi mose... kjo, se mu më vjen pak kështu kur vjen më afrohesh papritur për shkak. Jo, jo, po s'thesh papritur, jo tash zave zbab, edhe si? Tu afrova tash zave zbab. Po. Edhe tu afrova, edhe ti mështyte. Mos hop një person, që ndjehesh mirë kur je pranë ti, ose ai kur krosh pranë teje. Okej. Okay. Mos e bjerë punën. Dëgjoj këtu. Më bo, si më thonë, armiq edhe me të urrejnë një tjetrin. Sidomos unë. Okej, okay, dëgjoj. Unë e kam që kështu si se kur vjen ti paprit mas të më afrosh, kështu më vjen pak zor për shkak se ose më intereson atë vjen zor as his as më intereson se. Okej, pse duhet të afrohesh kështu paprit mas? Afrohen unë si du, unë afrohen. Unë afrohen jo, si du. Jo, pra se nuk ta Afrohen unë si du. Edhe mos ndodhe më e para dhe funda, kuptove? A kuptove? Për çfarë e bëre këtë? Pse e bëra? Hajde se do të tregoj më vonë. Ik tash bani fund. A të ndihmoj? Jo. Urna. Maria, alas ka marru. Se ishte kohë. Lodhësh koti që i rri mrapa, a? Ishte kohë në ratë edhe kisha zgjova. Po pra. O parë, do lozi me pyetje, unë do bëj drejtuesën thangocat. Ju do t'ju bëj pyetje, t'ju vënë çikësho të zgjidhim ca enigma të Marias. Do flasim ti. Okej, okay, kur dush. Okay. Do ta kryesh punën pres. Sa më rrit çike do flasim. Okej, haj. Ky litari nga ka ardhur këtu? Hm? Çfarë është kjo? Kush është Maria? Ky litari i vogël. Hidhe, hidhe, se s'është gjë.